Komisioni për reformën zgjedhore mblidhet ditën e sotme në orën 12 online. Tani është ky lajm. Është lajmi i minutës së fundit dhe jemi duke parë edhe me fleshin informativ në ekranin e Ora News. Problemi është që grupi parlamentar i Partisë Demokratike dje i ka dërguar një kërkesë kryetares së kuvendit, zonjës Nikolla, për cilën ne kemi një pritje. Unë nuk di çfarë vendimi do të marrë online ky komision, por kjo është një shkelje e rëndë, ashtu si edhe zhvillimi online i komisioneve të tjera, e rregullore së kuvendit që përcakton qartë që komisionet bëhen online vetëm në kushte emergjente të një pandemie, siç ishte pandemia. Pra, nuk është një shkelje e rëndë e rregullore së kuvendit, dhe unë besoj se kjo ndoshta do të aktivohet dhe kjo në gjykatën kushtetuese, ashtu si gjithë vendimet e padrejta që ky parlament po merr ndaj opozitës dhe të drejtave të saj. Mirë, në këtë pikë i bie që teksa komisioni i reformës do të mbahet online. Po. Cili do të jetë hapi i opozitës? Pra si do ta bëj opozita, pra si do të bëhet pjesë opozita, grupimi i rithemelimit dhe i Gazmend Bardhit në këtë reformë? Unë besoj që do të jetë ndoshta një vendim që do të ankimohet në gjykatën kushtetuese, sepse nuk zgjat shumë, është në mënyrë, nëse do të shikojmë rezultatin që do prodhoi kjo mbledhje online sot, për të vendosur grupi sot se si do të veprojë.